Adriano, Romario, patjetër, Topo jam patjetër. Jo se nuk e ka se Brazili është një nga kontinentët që prodhon më shumë sportista në gjithë planetin. Nuk flas dot shumë për Mundërin, nuk flas dot, sinqerisht. Okej, mirë, do. Sepse shputen frekuencat. Jo, vazhdoj, s'ka gjë. Dhe duke patur parasysh që nuk ka këtë kualitetin e dur, ndoshta dhe në fazën mbrojtëse, pa në repartin e mbrojtëses ka probleme, janë dy lojtarët Marquinhos nuk është në ato nivele e dur siç ka pasur dikur skuadra. Mendoj që është e destabilizuar si, pra nuk ka ekuilibër të mirë me Parisin luan. A është kampion? Është 31. Po është kampioni i Champions League-s, është kampioni me sin Marquinhos, lojtari më i mirë i Brazilit është për të folë, nuk është Marquinhos. Nëse Marquinhos nuk nxjerr 10 neshe të botrorit, është turpi i madh. Është kampion absolut i Champions League-s në Europë. Është mendimi im. Dakor, nuk është dakor, po është gjinaf. Ky është për Marquinhos është lojtar i keq. Mbaroj unë i dhe poshtë mendimin tim dhe thuaj çfarë duash. Ky është mendimi im. Nëse s'të pëlqen, okay, thuaj më mbrapa që s'ma Është 32 vjeç, është 32 vjeç, nuk është nivelin e dur, ndoshta se luan me Parisin. Ka pritshmëri për trajneri, sepse është një trajner që për mua kam konsideratat më të mira për trajner, është trajner që është gjithmonë fitues dhe ka temperament fituesi. Mendon gjithmonë për ndeshje teke, është specialisti i ndeshjeve teke dhe normalisht në 6 meqe do të shohim më tepër trajnerin se sa lojtarët. Nuk është një skuadër që ka kualitetin e dur për të qenë kampione në raport me Francën, me Anglinë, me Spanjën. Pra është në diferenca në raport të kualiteti, sepse shumë e rëndësishme kualiteti. Dhe mendoj që nga këto skuadra që janë top, më e mira, më aq sa kam parë deri tani, është shfaqur Anglia. Se edhe Franca, pa diskutim, po Anglia, trajneri, këtu duke dora e trajnerit, që ka transformuar një skuadër, edhe pse ka pasur kualitet, e ka transformuar një skuadër shumë, si thuash, euforike, ose shumë sulmuese, sepse trajneri dikur i përparshëm tenton të shënonte një gol dhe të rishte mbrapa, kurse ky ka temperamentin gjerman dhe mendoj se do shkojë lart, sepse normalisht mundësia për të fituar një ndeshje është vetëm pjesa e sulmuese. Nuk mund ta mbrosh dot një rezultat nëse nuk e vret rezultatin. Pra nëse nuk e shon 2 edhe 3-0. Mirë, para se të vazhdojmë, po, sa po ta them që ka mbaruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Australinë, rezultatin 2-0, kështu që ka marrë një fitore. Unë kundërshtoj pak profesorin për Brazilin, arsyeja vetëm sepse mendoj që Brazili ka totalisht kualitetet për të qenë në kace ose në finale të botrorit. Ja disa ka vlerën e kartonit. Jam i bindur që s'do bëja fallë.